E tol një me të pyet, a ki qef mu martu? Po më martohem kur dush. Po jo me mu, kështu në përgjithësi, a ki qef mu martu, me kriju familje? Po varet kush është ajo. Po tash naj çikë, nashta është e Kosovës, nashta është jashtë Kosovës. Po i... Kon e ka unë ajo, kon e ka bab. Çka ka lidhje më ka, kon e ka ajo prind? Qysh më çka ka lidhje, po ka thonë çika i ka nënës kë plakët. Po me ty s'u met kurgjë me diskutu. Pse? Pse? Çfarë pyetje pa? Tu sa ka oborr ajo në shtëpi, ku pe di unë a ka oborr? Po çka po të vyn më oborri tash? Oh, qysh më çka po të vyn oborri? Po kur ti lan teshat ku mi qit mi terë? Oj jo, oj jo. Ja, definitiv me ty s'ja vlen sa me diskutu. Edhe a e peti, a vrejti diçka të ri n'zyre kur erdha ju? Ja, ma çfarë kur gjë i zvrejta. Qysh mëre jo, City Design, na ka pru banerin, na ka pru krejt këto sene tjera termos, majica, fletore, sene. A po që tash jena bo zyre serioze, jena ngrit, tash na marrin seriozisht. Qyre ma sa e mirë. E? Ku ta kërvin aplikanta, tu sa mirë i do këtë gjyra për mas. Shkrije, e tash bash tash na marrin seriozisht, se dej tash jena kon zhglë. E vërtet, ku sa mirë, pas kam bo, që sa i posh. E ke po. Qyre mëre, perfekt. Surprizë. Oh, qa ajo? Nana jote, Kush më nëna jem? nana Nafije. Që kjo nëna fija? Që? Po pasharum, apo kjo që dua? Po, ta kisha di që printoj kaq mirë edhe nanën teme kisha bo. Na fije shani Suharekë. Po, Ku, që sa e janë mirë. nonës. Gjallë Perfekt. kja, po. Po, gjallën nëna fije. Se thash mos po i gjyna na i Jo, ka. marrë mos tani. E, shumë mirë pas kam bo këta. E, a Perfekt, peshe, a perfekt. peshe. super. Atë kom kallzu që kom koni i vogël, e kom pas shkru ditar, Jo, s'më ka kallzu. për një mea. Shumë interesante kom pas jetën kur jem koni i vogël une. Hajt, hajt tregom. E, Kur jem koni i vogël, e kom pas shkru një ditar të ma patën zonë të shtëpisë. Shkru, a gjipasëri ma pa zonë, E ke shkru për çika. Jo, për çka kom shkru aty une. A gjipasëri e pa gjetja pa dhonë ket vetëm e patën lexu ket horë më kam bo. Për shembull, kaq. nis ke ditari kështu me një fa fjalimi interesant aty shumë. Në nëna fije po rrinte ulur, kur papritma se ndjeu një lagështi poshtë jambulisë. Ka lind. Ka lind mëre, edhe urgjent e kanë çu spital se i ka ardhur papritmas. Sa ti muj linde ti? 45-in, Qysh më 45-in, s'mon 3 vjeç e gjysë me lind që e të fol. 12 muj. Ah, dhjetor po menon. Po de, A unë e kishte ke lind ma vonë kështu a vëden. po dhe më vonë kështu kom lind, më kanë marrë inkubator 3 muaj mu. Inkubator. Po nejse deni mu, ti më rëndësish po kuptohesh, apo? Po, mirë është. Edhe a di çka është interesant? Kom pas më shumë sy se dhomë kur kom lind. Çfarë krijese më jeti kështu? Po marrë kom lind pa dhomë, ma shti që kishtë një gojë më vike mirë mu, a ma shti kishtë një sy kajsha. Pa sharo po. Ani, po. A muj me ditë, tëll çka bën ti të ditën në qatë laptop alla hile? Që me kështu Big Brother, Maqedonia Veriut. More, s'kan Big Brother ata sa herë me thonë? E pse po foli si të Maqedonisë këta? E kanë dikon të Maqedonisë aty, Big Brother i Shqipnisë është kë. Ah, po, a, unë e kështë këta. Shqipnisë kanë shku në Big Brother Maqedonia. A e pe që ka ndodhë herën e fundit? Jo, që ka ndodhë? Po ti pe këqyrë dush me dit. Ma veç epizodi i fundit më ka hup E mo. kanë hek atë gimbon. Për një me kia? Po, po, Brikena shumë. ka met aty me Mateun. Po, a, edhe tash ka? Edhe tash, çiftit lumtur i uroj martesën. Që që interesant, a? E, a e di dallimin e Shkupit atë Tetovës që folin? Jo, Këta në Shkup thonë knauf, knauf, knauf. e jo ata tjerë. Nauf, nauf, nauf. Po, da e kini? Me pas kompani edhe mos me bashkëpunu me City Design për marketing, unë s'di çka jeni të bo ju vlo. Çka jeni të bo? Kështu në bre banerin, na ka zbukuru zyrën, tash krejt po na marrin seriozisht. A flamura, a tërmosa, unë e të menu që ata bojnë marketing, reklama veç për ndërtesa të mëdhaja. Dina si reklama të mëdhaja, po jo moj, ata po bëjshin marketing edhe qështu për sene ma të vogla për gjithçka bre, për gjithçka. Edhe, hej, qysh mu njeri mos me bashkëpunu me City Design, tani os po mes biznesi, po s'tec, nuk tec. O City Design je shumë i mire, shumë flamura na ke prue, do tërmosa, do banera, ti n'hava na ke que. Leka, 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 leka. Tash po shkoj mi marrë do sane që kom porosit. Oh, super, vetë jem mësu me ecë, super, perfekt. Oh, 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 shë pas këtë bo më kështu? E, ma Pas këtë investu, super, a? Po që kena bërë, kena bërë branding. Hajtë, shije, me. Hajt, këtë shku mëre? Zyre, atje, në depo, kom punë diçka me asi. A s'pe shoh që kena bërë branding, a? Jo. Veç pak, Çka? veç pak, shka tha? Rebranding. Kena bërë rebranding. Në aristokrati. Po qysh? Ribrandim. Po, marrë Pe normal. jogurtit. Po, Pe bjurekit ribrandim. Po sharo po, pse as të besoj që? Qyqy! Qyqy kote posh! Që më na... Mos më thuj që na fija. Po sharo, kërkon e re. Që më na fija! Perfekt. Jo, ba, ala që ashtu doket, ala e re, Jo, jo. vërtet, e, mos- Super. A më duket am shajtë me non. Jo, ma lavdova na fijen, mos bëj gaba. Jo, vi shto, floj me to natën. U kry, po A ta marr? A ta marr? Merë, merë, Sigur. Po marr se kena bo me logo plot i kena bo. Ah, super, Qyre, po, pëlqej, qyre po. zyre për punësim, Po, e kena pëlqej. marrë një kompani si di dizajnin, ata na kanë bo për fillimit komplet. Firmat jashtë, logon, komplet, do me thonë ti si firmë pa këta s'ekzistojsh. Qyre, çka kanë bo? Qyre gjë çka kanë bo? Hajde, Flamura, hajde. asharo, Esta. edhe reklama, gjithçka po gjej, maj edhe shto. Maj, maj edhe shto, maj. Hajde. Kështu më mora. Hajde, hajde. Po, Po, super. sa mut, boll mos e ke bo veta. Kur pi thu mut, o mut. Kalaj, kalaj, se këtu, një dallim shumë i madh. Unë thash, mos ha mut. E që tash muj me thonë, u mut. Edhe tash, edhe mos ha mut edhe mut, ha? Po dash, e mut. Lepër me s'mbaj garë, se E, s'jam mos mirë. më lodh vort, a morë vesh, a morë vesh. Po, Veç pak le, se s'jam mirë emocionalisht, në torë s'jam mirë. Punë e S'jam madhe. mirë. Punë e madhe, shako vetë bon që s'je mirë ti emocionalisht. Se shaki, unë e të mund e sen. Hiq. Pse i ma shfogu? Nu në torë ma ka marrë banesën në thirrën zyre. Tha, na ki mashtru, na ki mashtru. Ai- Kur ai- me ka mashtru, na ki mashtru. Kush me na ki mashtru? Tha, më bësërit na disa herë. Mos tani. Tha, leqi na ki mashtru, tha, tha, i zbon, tha, shani, qëto çokolata mundosh me mi kthy? Tha, jo, i kena hongër. U, ti kanë hongër çokollatat ha? Po, mi dha 2 euro. Ja, mi dha 2 Po, euro. shop, tha. Ja, po, mi dha 2 euro. Ani dhe mirë. Sa ti kanë dhonë? 2 euro! Po ti ko ke fitim, o gji basëri. Ty ta pas ka thyr, ty shyqyr që i kanë hongër çokollatat ata. Qysh, pse, pse, ko këna fitim unë? Qysh be pse, o gji basëri. A e gare të boa, ti me 2 euro mund me shku me blej ala çokollata, 3 paketime i blejsh. Edhe ki mundësi ma të moja me shku me mashtru dikon, kështë po blej banesë. Po e gore, po bëjshta me bo prapë që ashtu njeti, sa me sa, super, ma, E, kjo, perfekt. në torë. Perfekt. Ali, Go, është- a me 2 euro po që ti blej çokollatat, dhe tentojna me mashtru dikon. A A shko blej, jo, ku i ko marrë 2 euro, në... Le, bre, se i pas na qitë kuku, qitë e kadetit, ku i po O, gji pas- O, ka dalë, mos ba panik, pa panik, prit. I kom qitë kadetit naft, ka dalë. Qysh ma i kishit ka detit naftë me 2 euro? Sa të ka orë naftë? Një tas e disa decibel. Qysh, be, një gotë ja pas ke qitë. Një gotë e disa decibel. Kur gjë hiq? E, Decibel, kësi bëri që i thojnë deci... Gram. Deci... Ngom? Gram, Ah, gram. Gram, gram. Ngom, thash. Po, disa gram. Po ti se ka hyp nafta tash. Ka i nafta. Pa sharo, po. Ti, shkon, tavan. E shka ki me bo tash një kallzom? Ti kom e bojë, kur gjoj. A ke fitness? Fitness, jo, ma, e, kom klientat ma vonë, i kom klientat, unë, si, mi shti ata... Klientat, u bune ti me klientat që pasë ja? Unë, Po, a? Unë në torë, unë, shka dush bëja. Po shop da. Po, për zotin. A mushtroj që edhe mu personalisht? Që më po? Me mushtru edhe mu baji pasë personalisht. A, Se marrë gjithë kohën aty. Po, një me? Jo, për besë. A peqina unë hajt tash më hajt. Hajt ti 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 mos i gjë zyt. Edhe kam këto fletore, kam këto, se ti Jo, pas ke si- lujt kejt. po- Miq ta kanë marrë banesën, hajt u mos i gjë zyt. Hajt, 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 bojo. Hajt, që më ta marrë qëtë. Merr ma, le ma karrikën, o që pasë. Po, po, bre. A, Ma karrikën. Karrikën e pas të marrë. Vetë se më kam bërzit tash, i qa. Qyre biciklën një herë, s'po t'je marrë burri 100 vjet. E gara, hajt, se shihim në. Hajt, thej qafën. Qetri! Dreqi bre hong të, vetë shef, vetë punëtor, vetë pastrus të në të zezat. Ku e lash një farë pës pëste? Rifat Qabona që shka lodhe, u lodhe, veç vazhdo 3-4 qashtu. Qu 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 Ku je, o, o, o i baklov me ora indiane heta njefshat mirën, ku je bellokëm? Oh, prej bre veç pak se. A po më shebe që jam të ushtru, jam bo qull ndjers. Qull, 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 qështu uj, uj, uj të pofsha, ha? Ngom. A po shet që qaf? Hek më pi qafës, hajde. Hec, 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 hec. Ku janë ata dy fukaret, ata dy që s'kan parë as buk me hangër, që në gjyn bukën në llëk, ku janë ata dy, ha? Valla, unë sot si kom pa une. Edhe, hej, kështu, ku na prithu ti lem qet, a? Ku na prithu lem qeti, a? Se mos me thonë ty. A di për që të rrehi Ferrari gujes të rrehi, a? A din? Ti me mrri mu Ferrari, a? Po sen mëre si ish puna jote, ti as që po jepshe, e as që pi grajshe. Hajde! Vallohin, të bëj çka du të bëja, veç nuk po gëzoj prej qësaj grus tem. S'po gëzoj prej saj se tani po du të me hongër mut me gojë shumë, e s'më po levriti, se të kisha kallzu në ty. Pse, a grun xheloze e ki ti, a? Ja, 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 xheloze s'është. Po shumë xheloze është! Marova prej saj, pasha nonën, pasha jetën s'më po levriti prej saj, ja? Marova! Shumë jam tu hek prej saj. Të koftë xheloze ajo, unë s'jam hiq. Jo, për ty bukuroshe e di. E di që s'je xheloze se, se ti je si kingji, i thith dy nona. Edhe nonën, edhe njerkën. Po mos i kallzo more gjithçka grus, a i ki po, kajherë do sene tinza diqysh, takona ma shumë. Po unë që aty, që aty po ka bëj, se jam, po jam i sinqert. Edhe një ditë mromë me nejtë këqakat me grun, një 5-6 orë. Edhe diqysh u shoqnova me ta, e bona si dost. Tani ja nisa mu qel me ta. Edhe kallzova, thash, qa, kom zonë një farë femne, një farë Dubajke. S'besoj ke. Është po shoh zotin po, thash, që, dhe ja kallzova fotografit. Edhe veç nuk reagojke, veç më ngojke, veç këqyrke. Qa kom hek tani, veç kom, kom, kom po më thirrën miqt. U dash më thirrën takim. Qa kom hek me bind me ata që ma kanë bo me aj fotografin, zoti hajra bo. Shumë kom heka, shumë kom hek. Po qa me bo, i sinqert, pe ha furën, po ngulna qështu. He, budall, e budall. E kom di që je budall, po kështu me letra s'ma ka marrë menja. Ty, bukuroshe, shumë mirë po t'rrinë qëto holla hunka, a? Po ta qesin shumë mirë komën e devës. Hajtë se i kanë njerë për marrë ata dy në zyrës e tje, se më kam jetë edhe do, pa, gjamo pa i pastru. Hajtë bukuroshe, vazhdo që ashtu. Mu të gruja një dit, nuk i ka rrinë shpi, i ka dalë veç me femna, po harxhon kohën me femna, s'po të shohim të shpia kur, të kanë rritë fëmija, me të po fëmija në rrugë nuk të folin. Thash, shka i ka thu bre, u baku prej ka mos me të rrejt. Thash, e kom vendos, thash, një dit, thash, veç me juve, thash, me nejt, thash, në shpi. E të marr, të marr të uli në sallon, që të, të qes për pora si komision. E të nisët janë numroj tanat. Thash, unë për kënd po qona bre. Thash, unë për kënd po punoj bre. Thash, për kënd, thash, po gjallnoj bre në shkreti bre. Thash, edhe nëse dalë me naj femër, thash, në herë, thash, për kënd po dalë, thash, bre. Thash, për juve. Thash, a ju më ngën naj sen në shpi, bre. Tha, ju. E që të u prek, ja nisi me kojt. Kojt edhe me pak. Tha, ti tha, i pas ke tha, ti tha, bile me shumë po rishën në shpi. Tha, del tha ma shumë, tha, del tha. Po tha, mos hajde tha ka shpia kurr. Që aty tha, u prekëm të ditë, u përqafëm njëherë, që një javë nuk kem shku në shpi ma. Nuk di që ka bëhet me ta, e fatin e tyne. Po shtash, po kam që të ka pak sa me, qa, sa me qapurit ka pak. Oh. U U ka za te dika ka prej, ku di. Basri, apo të ecë bicikla? O, perfekt, e kom po tërkoçki. Qe? Graj, graj. O, sa shkom rinë Saralev, sa e kalova dullën. Po është zoti. Po, të shku për Suharek. Qu more shkon fitness se ka me të myt aj. Se për shko, bo, shko ki, shka e për gut, ka dol. A e din që fitnessi i shkon thot kur shkova une. Unë i shko me bu të shumë. Qa me bo? Kam ju myt aj krejt. I vetë të bëj gare, kam vjera më shrift, në i sanë, gjej mos bëj gare. Jo vallaj. Mos bëj gare, për një ma po thua. Unë e kesh fitness, e po shtolin, ke me aplikanta. Po kosi ku është? Qysh be kosi ku, kosi në frigorifer, se s'pe hani, gjenerat e fliqt, gjenerat majmuna, gjenerat yja, që shkajnë një ju. Pe hani, të qelni kosin, peleni aty, gjëna pe perenis, pe zotit, mos bëj gare, ai kosi i koso, po, ai dikush marrë me thonë, a ki pak farë për kos, ti du s'di ku, po kosi qelë, mos bëj gare, dhe. Hej, hej, Kosovarja! Kosovarja! Kosovarja ka shku te ajo kompania për me marrë diçka për zyre, me ndreqë, me rregullu, s'pe di qështu. Ani, apo që është me lanë qitë bicikël, e me shku sa s'ka ardh aj me të mytë krejt. Po ish pak t'ja për një maj, ki, ja? Tri herë thash ka me të mytë krejt. Pas ka me më grejë shok, bre. Shmja bo, bre, tash. Mos kajti. Ta mund është me më një mund e qysh. Në kam të qëtë sa, kur vjen aj, unë e zbuti. Qysh bëj zbut, do me shti nuja, pa i fa fa kry kish as ujë se ina ti, ai zbut, nuk zbutet, ai nuk është shpuzë. Po. Zbut. Nuj, nuj, në gji është i edhe, ja fut gjumaj. Kur me fut gju? Ajo, se edhe mua ka me, e gjumit i ka. O, qu, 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 hec shkon fitness. Hec, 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 jetra nuk. Maj që të bicikl, veç pak, maj shtu. E qa me bo? Hec shtu. Ku, ku, hec shtu, veç pak se tash e ki të poshtë dhe, pe cara leva s'ki me shku. Ku? Maj, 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 hec, hec, hec. Qështu. A po të bëjnë kont? O, bre. Veç pak më qështu shko. Qështu. Super, mirë, mirë. E cet, ku të shkojmë fitness? Veç pak që për mos, mos ja bo se es për mos. U, Qysh ke për që e puna gjumit, a? o, kuku. Ma mirë me dekë n'Ferrari, se në bicikl. Ku, me më po kujshia, thot. Kësaj pas ka ro çmimi, more, ku ku qa i bona vetës. Jo, ka dalë, ka dalë, pak me mu, pak ma ka dalë tash. Jo, djali mirë më bo, trener personal. Qa ashtu? Unë, mos mujtë ashtu edhe trener personal, jo dhe tash me fshi gjoma, me fshi guma. Ja, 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 duhet me ditë me da shapin për sheqerit. Ja, par ditë s'kom klienta, i kom mas dite. Qa është, shka ferkia, shka ferkia. Shka për ferkia, po në të njën ferkia, po në madhe ferkia, që shë emnin, zhak e ngreja. I mboj fort tash, ky energjim, energjim ka bo të fort. Super e mbo, jo, më qëfart, jo, jo, tash, jo, o, jo, jo, për ashtu, o ti, veç pak, veç një klient, s'është, jo, jo mas i pesha, o djallë, ka, veç pak, hajtë së një ma vonë. Bravo. Shumë nervoz, a? Halal i kof gjiri nënës. Faleminderit shumë. Faleminderit. Perfekt, shumë mirë ajo, mos ja nina familje jemi, na tonë jem. E çka dolet ju? Është me këqyrë mos ka naj bilet. Po, super. E për ku pju vynë? Gjermani, kismet. Gjermani, bilet për Gjermani. Super. Më konkretisht, ku në Gjermani, se Gjermania e madhe. Stuttgart, a? Stuttgart. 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 Okej, Stuttgart. Ë, këtu po thot kemi në diçka. Elira? Ha? U met në Elira. Po, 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 ka, ka, këtu, ka. Veç po bënej, datën është me rëndësi, data, data. Për ku po doni me shku? 17 prill, kismet. 17 prill. Po, po, se ti thonë shkon. 17 prill, okej. E ora është me rëndësi ora? A, a, kur Ja, do? s'ka rëndësi ora, kur do është veç me kohë 17 shkurt. Super. Para po. dite, mas dite, në gjysë dite. Po, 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 u kry, u kry, mos ai një që të punë e kem pasha roft. Ka dal dal. Po, marrë që kjo? Ti po më doket për gjodi ka. Po i nashtë më kjo po në televizor në ikon. Kush? Una? Po. Ja, televizor s'qyri kur une. Hiq, hiq, o? Kur, kur i s'qyri televizor? Ja, ja, nëse nesh nashta na ke pa. Që, 21-shin, jo që e këshyri 21-shin, po kena një televizor të vjetër të shtëpia e pata gjuajt atje, kur u dhez vet, ai dul Se 21. që jam shën onash, a? Qa është, qa është? Me gërbë. U dhez, u dhez 21-shi veç vet, pa anteni, hiç pa çiti. Pa Garant që atona ke. Po, de garant. Ose ndasim të labi, më le mund shumë mos të kanë. Cili lobi? Labi nëse nishin. Ah, ja, si jam kon, ja. Ja. Jo se unë me një vakt punojsha kur pat martuaj, punojsha në KTV. E kur më thirri ky fal lobi, ky punojka atë 21, se na nximi edhe moti kështu obdin. Bilateri ka pas lok të verdha me një onë. Nëse nuk më la me shku drejt drejtori, drejtoresha që aty e KTV-s, se tha ti punosh KTV, me shku te lobi 21-shit, ty ku më shoj. Bileta më re apata, se së deshëm për shkajnë në ardhë. Bileta, pat. A, bileta? Po, more, ka bileta që s'ka. Po na për që të punë jemi kështu. Që është një sekund. E, Qëre, bileta ka, po varësisht nga profesioni i aplikuesit, po thot duhet pak në performancë. Do të thotë po thot me bo pak muzikë. Po, Ai që po thot aplikimi se unë Aplikimi, po, po, që është, po, aplik... Që vazhdoni edhe pak ju, ta mushi formularin unë. Okej, okay, pianistin. Perfekt, super. E ngomni veç pak, veç pak. E, Ai s'pjo dha me du të të ponat juve a? S'janë të pona këto të arabuka janë. No, një denisoj, na u kuptum. Janë të butë. Janë butë, butë. A, një delikur e but, likur e Nuk kam but. mësu veç- durt. Du kam mësu që e gati, kot gati rato, dha mi durt dhe pasha ropt. Janë mësu durt, janë mësu. Po, Janë nderë. bërë njëjtë ata. Kenë të morë që shëbjen. Po, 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 e vërtetë. Po, edhe si kështu- me dorë. Një pyetje kom për ju, e kështu e kom pak personalisht, a din jashtë aplikimit. Tash më ta po shkoni hiç. Po, valla. Për një aq. Po, po shoka. Ku po ka dorës më mbat mia? Ku po dorës më mbat mia në Kosovë? Pa i me dosi me vra, na zakonisht ku t'jemi, është atmosfera jashtë zakonisht e mirë. Për një me. Këtë Kosovën, Maqedoninë, edhe në Malzi, ku shkojmë, jena top. Edhe në Evropë, që shkojnë në për Ja, ju mirë shumë se dikush pe hanë formë thotë për Izraelin, na këtë të qertë pi hup. A ju po kallzut meçëm. Për buqe, ku je ti? Çka që fekisi. Po, lë djema, qa bot? E, jo, e Qa mirë. këni morë, të pona me vetja? Jo, tarabuka, tarabuka. O, tarabuka, hajde një dy rima për mu bre, se po kam qef me një pak. A, që, a që të bakshishte, a? O, o, po se boj me gole, a ki me kartel? Ë, me pagun bilet. Hajde me djelë mos pas gatë, një dy rima për mu, hajde mos pas gatë. Veç po kom qef, se kom për një vim diçka. Mirë, mirë, o kry, o kry, o kry. Se na Në dulën biletat, na dulën. Në rregull është, jeni clear. Për një dosëm në një për diçka e kontaktoj me juve. U kry, a më jep numrin ti për buqe? A gjifërki ka rajnë shumë, mos Mu, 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 më së thuj jashtë, më së thuj jashtë. Falë gjifërki, falë gjifërki. Go, Ka pak djem, vështirë. Po i vështirë është shumë, pa sharo, po. Kom një vështirë sen. Biletat i kini, unë e u kry online juve, ja u çoj juve në email, edhe me rezervime me krejt na i kryna, ju jeni clear, faleminderit shumë. Pagesën e kena kry. Po hajde mos e bëni gol, o tjem, mos e bëni për gol, se u kryer për kia ashtu. Për fitness aty, plus e kanë një abonim e keni energjim për dostit. Hajde, hajde të roka pak dini jashtë atë që se Hajde, e faleminderit, ha. Ah, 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 e nuk gjë. Që se po më thirrë. Ore, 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 është për kuqe. Ku je ti? Që ja gjifërki. Qysh ka lënë sot mirë? Mirë, mirë pa sharo. Prallë me derte? Po e mirë ba gjifërki, vallaj. Rahat, krejt, qysh po ka lënë këtu Super, mirë? super që me aplikanta me palë që ishte punë, llugë, llugë jemi aty mirë me shumë. Apo po, hot? Po mirë, nuk o keq, nuk o keq, pa sharo, po bo, Rahat, po bo, krejt? po, po, mirë, no, E no. fitnessin ku na e ke lënë? Po e që ferki tash fitnesin ka pak të punëtor që atje do sene, ai tash na zonë po shkim, shkyem gjithë ka. Hajde se punon shefi. Po. Punon shefi, Pse mos pastron po? shefi. Po pse? Shefin shang, shefit e banjit, shefin saun, ti. shefin za jacuzzi. Ka më shky shefi? Kërkoj hiç. E ju, qysh po kaloni këtu mirë? Mirë, mirë, mirë. Apo hec? Po që ferki, po ec, po ec. Ke E, po po deci. them, apo hec fitness? A, unë fitnes, a? Po, fitness, Po po. ja valloja që ferki edhe pak. Mu, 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 thuj jashtë, mo, a di që e thaj kryt që tu? O, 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 që ferki, o. A di që te, e thaj kryt që ti dalë në fojt. Më fal, më fal, më fal. E, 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 Ata morë do ujë me veti. Se më hupi, edhe patika më hupi. Hupi dhe patika. Për që të, për që të. Oh, që ka dareja. Prilli thyer. E kom lezu që të libër një herë. Ma pas kalon ka darejnë këty. Majmunat. Qërë më E po ta pas lon një herë. Foqe 72. Kë ka darejnë libri thyer. Prilli thyer. Ku foqe 72. Që të pas ta pas vazhdu një herë. Qy, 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 qy. Majmun! Ej, para me noa, që 20 vjet jam bashkë që ta me darbuka. Pa sharop, ta di besoj 20 vjet, be. Do me thonë, shumë grupe janë qelë qështu me tarabuka, kështë më bojna muzikë. Po janë da, janë prish me zveti. A di pse janë prish? Si ti parja me zveti të shqiptari, dy veta i prish. Për 10 cent me prishën njerëz? Pa sharop, po po i ngjone. Edhe familjar kom pas që janë prish për pare. Që këta? Ngaj me një darsëm, ngaj me një darsëm, ngaj me një darsëm, bon atmosfera atje, nalu, bon një atmosfera atje, nalu, katër darsma natë, në këtë Kosovën, në këtë Maqedoninë. Po këta janë perfekt, be po unë i ngjo. E, para më no, që ta bëjnë muzikë prej moti. Moti be bëjnë muzikë ta, i vogël jem konë, këta e konë që kaq. Para më no, unë jem rrit këta, ala kanë me që kaq. Perfekt jam këta. Perfekt jam këta be, që kur të martona vetë kom i thirr, vetë kom i thirr, një orë, një orë, dy orë, dy orë, po ta kallin këta. Pa sharo, po, ta kallin darsmën, ma po tarabuka ti mojnë men unë, mo ti mojnë men. Kismet me Kosovarën, kur martona me Kosovarën, kom i thirr, këta kom i thirr, po s'pe han Kosovarja. S'pe han. Që si han Kosovarja e gjojnë e kon tjetër, be, po unë dikur du mu martu. Dikur martona unë. Pa i thirr s'kom e lon. Edhe më kanë thonë, t'vina me gjysë çmimin, a, veç a do ti më na marr neve ajo. A unë du kismet. Pa sharo, po. Ku mit Kosovarja? Ku mit? Ka shku si ti dizajn me marrë diçka las ka ardhë. Ku me ditë me shka vjen tash. Që ky Ferkia nuk është normal. Gjdo dytën fjalë, fup, shuplak. Ama po më dhimën se të familjes i kam bre, ama kaj herë, kur pjam shon tulit, bam! O, zot zemra po më dhem, se dyqysh, si e vlat temin e kam. Po, hajt, shiham. Ku jeni be ju? A jeni këtu? Ku është ai Super Mario? Që, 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 të lu, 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 lu. Mujtë, po e po plat piqurkën. Jo, A mujtë me i ka ty në gafurën për tokë, a? heka pak, po. A në shuj tash? Ku jeni be ju? Që? Qa puna ju me vëlla kështu? Fitnessi thot, punëtorët kërka heq. Pajisjet pa pastru. Çka është problemi vëlla? Çka është problemi ju? Po, Hajde që- kallzoni. Ngom, Shuj! A i keni prej thajt sot? Hajde gaditu! Gaditu! Që të du për para? Çka është problemi ju vëlla? Po në veç mi orë, mi marrë në zyre, mi kop me zërë, mi pru në fitness. Qërë tokën e vëlla, këtë fërkem, fërkem, pa pastru, këtë pajisjet pa pastru. Shon ki thot, drejt që brehon këtë farë pune? Drejt që ja unë këtë farë pune. Ty ta hina një herë, hajde ta shty. Që shko problemi e vëlla? Unë pagesën për merrni me të parin, rrogat për merrni, këtë në rregull. Çka problemi e vëlla? Unë si sa s'më me kuptu. Ti ta hin, ti ja ta kam hin herë, ti po ta shti e kirenit. Qërë të për Shpejt mi po me fshi e veni me ma pastru këtë me bo zizë, a u kuptum? A, jeni, a u kuptum, mos kom nevoj. Me hin shak, me bo ato proteina, me bo ato sheka krejt, me mi pastru banjet, ma pastru saunën, krejt, Qa, qa ki, që të dorë për para? Që të dorë për para? Po, më ki, më ki, më ki sjell mu. Që të dorë për para? Më sa mu, Që të kom rejt, kom mu, që të kom rejt, sot. Hajde, të hesni, hesni, Super Mario, ka për gjokerin hes fshini atje. Majmuna, bre, që problemi ju kështu, bre? Hec, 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 hec. Jo, po jeni halitën. Shefën e ka pastrën vet, fshi vet, loj vet. Drejt që prehon, a kam miliona a s'kam, për shta kom punu. Po ti ma ma i madhi, zot. Nuk um po kështu, a? Nuk di çka është puna atyne. Do me thonë, pas pastrun si kam, kërkush nuk pastron. Pajisjet i kam më të mirat që i ka në fitness në Kosovë i kam one, nuk i fshin kërkush hiç. Shonkën e kam full me proteina, pem, perime, tana të mirat, kërkush banak, nuk jenë kërkush banak me qinanën. Banjet, një po të kush banjet, më të mira në shtëpi, që shikojmë në shtëpi fitness, çka dush keni për me je, si fshin kërkush. Knej, jacuzzi, sauna, bazeni. Hej, jacuzzit bre, saunës, mos më nejt gati, mi të ta kumpane. Nuk di çka ka bën puna atyne. Pasha zotin, unë e kam faj. Se këtyne, aty që të me ja bo. Një fjollta, dy shpulla une. Një fjollta, dy shpulla une. Nuk di çka ka bën puna atyne. I ka shkete që ja do boj, ka pak të kut në pak se du me lujtë e menve, a? Edhe bash tol këm qef me dit, a ishe martu najherë? Una? Po. Po njëherë. E sa? Po. Sa ti në muj ke linte? Ja, kom lind dy vjetë e pak. Qysh kesh lupa? Sa ti në muj, kom lind 45 muj. Qa këshyri kente? Shqyra se ja nisi me kesh, e mloj. Kuj bi thu mut o mut? Veç pak, nuk thash. Po? Tha na ki mashtru, thash, kush më i ka mashtru? Tha na kemi Kush më thash? Tha, kush, mos ta bëj disa herë çto. Ku je ti, burbuqe? Qysh Që, pa agji, lëvë? fe ki valloj, se një qëtu me punë me do aplikanta. Me holla me dirë Ja, ja, valloj. Pasha zotin ju. Bravo djemo, që i lumsh. Respekt. Faleminderit shumë, ha, respekt. Ku je ti burbuqe? Që, agji. Qysh ka? A s'mi kajsh? A s'mi marrë që kishtin kajsh, ha? Hajde. Ja kena kojt Edhe nunën. më ka gjunë hitha direkt. Sa ti në muj ke lind? 45-in. 3, 2, 1, Shkoj sot. Hajde, dhe ma shka! Ti herë ta kryn, herë ta, ta, ta numëroj bre. A din? A? Po i bizu... A jeni këtu? Ku? Po shka të bojna mut? Mos a mut, që kuj bi thu ti mut? Gjithë ujtë, ha nisim. E sa ti në muj ke linte? 45-in. Qysh 45? Pa i e shpejt, shpejt se s'keqi, majtë ec. Po as 12 muj më rësmon? Ti meje. E ti po më ka thënë mu kur kom lindu na, a di sa muj më kanë majtë në okubator? Në inkubator. Qa e mërë të fola e mirë Po, të. marrë unë. Po, më s'kom pas hiq. A po kupton? Ma shti, shti, ma ka shti gisht edhe njerë. Ashtë di. Shti, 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 shti.